Miss Spektrum. Në emisionin e sotëm, më njëherë për prezantoj të ftuarin, i cili është një nga figurat e larta të sportit, një nga figurat e larta të basketbollit, jo vetëm shkodran, jo vetëm vllaznis, por të gjithë Shqipërisë. Në fakt është mjeshtri i merituar, mjeshtri i madh Renato Radoja. Ai sapo mbushi vjetët që me siguri i bëjnë nder, 73 vjeç, është i fortë, është një njeri vital. Dhe në intervistën me mua, sigurisht që do të tregoj atë pjesë të jetës që ai ka dëshirë, por njëkohësisht edhe ato mendime, ato vërejtje për basketbolin, për stërvitjen, për të kaluarën dhe për të sotmen, edhe njëkohësisht ato sugjerime që ai mendon se i duan Shkodrës, i vlejnë, njëkohësisht edhe për veten e tij, për ai e quan vetëm pensionist, por çfarë i vlen atij, çfarë duhet ai të bëjë për Shkodrën dhe si duhet Shkodra në një farë mënyrë të sillet me njerëz të tillë. Pastaj do keni pjesën e emisionit tim me klipet e ndryshme, të cilët e plotësojnë spektrin në kuadrin e tij të një emisioni i cili është mikser, sigurisht një mikser televiziv, dhe që unë mendoj që sonte është, sidomos me intervistën e profesor Renato Radojës, jashtëzakonisht i mirë. Është një nga intervistat e vetme që kam mund të ruaj me profesorin nga dy intervista që kam bërë, dhe që sigurisht e bëra me shumë dëshirë, duke shfrytzuar edhe atë miqësi me profesorin, me atë miqësi sportive dhe edhe shoqërore që kemi. Ndiqeni. Profesor Renato, falenderoj që ke ardhur në studio dhe falenderoj edhe për mirësjelljen. U detyruam të presim edhe një 5 minuta derisa të përgatisja. Por pyetja e parë është si e kalon ditën profesor Renato? Si e kalon atë që konsiderohet 24 orëshi i një personi i cili ka pas jetën e tij të mbushur plot me aktivitet? Po sot çfarë bën? Ju falenderoj për emisionin një herë që më ftuat. Përsa i përket kohës lirë, në pensionistë edhe kena ta në ditën të lirë, problemi i parë është më taku me shokë me pi kafe, dhe kja kafja të zgjasin sa ma gjatë, që të kalojmë ditën. Exakt. Të kalojmë ditën. Kështu që pjesën tjetër, Kush është rituali juaj, profesor? Do të thonë kur nis kafja e parë e mëngjesit, çohesh herët apo? Po, rreth orës 8:30. 8:30 kështu takona me shok, rrim. Ne kryjmë nevojat e familjare dhe mandej na pjesën më të madhe kohës na zën televizori. Normalisht. Sporti sigurisht është primari. Sigurisht sporti, të gjitha ndeshjet e mundshme, normal, të gjitha aktivitetet sportive të mundshme, përpiqem të shoh. Eksakt. Në fakt, profesor, sigurisht, unë nuk desha të them pensionist, sepse nuk e di pse nuk më vjen të them pensionist për Renato Radojën. Por, në momentin që është dita bosh edhe sigurisht ju jeni një njeri i fort edhe plot vitalitet, për këtë ju komplementoj. Mendon në herë që çfarë bëj unë, se nuk kam në një mundësi tjetër, ose se s'po bëj diçka tjetër. Këte e ke e thua, nuk e realizon do të çfarë ndodhë me Renato Radojën? Thonë të rejten, dere para 2 vjeç, jam aktivizu me ekipin e treja të Shkodrës, sigurisht nga vitit 2010 deri në 2020, rreth 10-12 vjeç kena dalë 5 herë kampion. Eksakt. Edhe kohën më të madhe më ka dhënë përgatitje për shërbitje dhe ora 10:30 më kanë i parë në sallën e shërbitjes. Kurse tash ti me një urdhër, me një marrëveshje bashki klub, në largune pensionistët për sportit, dhe kështë që ky boshlek që kriot, e kam shumë të shtirë me e kalu. Normalisht. Unë gjithë jetën të me 65 vjetë sport, kam fillu sportin 55 dhe kam lanë 2 mishin, plot 65 vjetë. Kështë që
marja me aktivitetet sportive për mu ka kanë jetësore. Normalisht. Gjithë jetën. Më ka met një pytje, po e fillojmë pak në retro, po këtejmë pak mrapa. Me disht një dueli për Renato Radojën. Një dueli me disht Sul Bahollit edhe Petrit Dumës. A mund të masjarosh për 2 minuta? Ai duel që a ma, unë sigurisht që s'kam marrë pjesën të ashtë. Normal. Se nuk në kanë leju mu afru fort, në kur unë mora ushtarë dhe... Dë shkoj që në pasharima, në? Apo e kam gëtume? Kam kanë në ndesë e kimistë. Po për fatë mirë, ty pas General Petrit Dumën që masjallë jasë zakonisht mirë mu, më ka të gjitha konditat dhe një sportisit në i ka plëcu, unë nuk shkova kur në repartë, se di ku kam pasë repartën. Keshku dhe në vorë, apo e ke ka një vorë? Në vorë kam ikë, mënda me makinat rasit në klubin Partizani. Dhe kur u lirove ditë në adhe që bashim servijat e gjimnasikën e mëngjezit, me pytë, dhe të rrish me Partizanin, po i thamë rrinë Tiranë me Partizanin, të kam liruar, thamë. Edhe u lirova. Problemi i ardhjes në Shkodër, më ndonë në këtë Shkodër të fizikulturës, kryesisht Rifat Uruçi a marrë me këtë punë, drejt pastë, edhe shkoj në ministri dhe atëherë ishte Manush Meftiu, antar birojt edhe ministri arsimit, edhe u urdhën. Debati u bon me Sul Bahollit dhe Petrit Dumës, a i përmëtëj shumë futbolista, po nuk u realizu kjo. Normal. Edhe mu më detiru në më me ikë nga Tirana edhe me arë në Shkodër. Shkojmë edhe ma pa përpara në ko, profesor Renate. Sigurisht që është Tirana, jo Shkodra që të ka, s'pa them joshur, por të ka ftuar, të ka hapur rrugën e para. Edhe do bizedojmë edhe për Shkodër në pastaj. Por, po flasë për atë ko, ishte dhe me Tirana, në s'qyjtë 17 nori atërë. Sigurisht shumë njeri. Pse kjo lloj, si më thënë, ky lloj nervozizmi në Shkodër për ju? Pse kjo jo, mos pritje, po them? Në vërtet... Apo exagerohem unë? Në vërtet, kur ardhën në Shkodër, mu nuk më pritën mirë. Na ja 6 muaj pa punë, dhe erën e parë në 58-in, mas i kryva teknikumin e fizikulturës, unë kam fillu sportin në Shkodër, me një garë, gjimnes kala edhe këthim, si theva rekordin e vitit 38. Gati atlet? Atlet, kam shku në kampionat kombëtar të rive me Shkodërën, edhe me kanë me Spartakun e Shkodërës. Mëna unë inkuadrovan me ekipin e të rive të Tiranës, ku janë kampion edhe në Shqijës, kampion kombëtar. Në 58 në marohë teknikumin e fizikulturës edhe me mënojnë në Shkodërë. Atëherë ishe i e pashaportizu në Tiranë, për sëri me urdhën erda në Shkodër. Atëherë shkova në shkollën pedagogjike me lanë do kohë. Por kur u paracita në seksionin e arsimit, seksionin e arsimit në 58 më tha, je e mnum në Kukës, edhe unë në njësa për Kukës. Atëherë, Ndërkohë që kishe ba emën, ishe me emën, normalisht. Ishe përfajsuusin e basketbolit. Exakt, normalisht. Edhe shkova në Kukës, si thashme jam sportist, si thashme jam edhe atlet. Po qa kishte në Kukës? Kukësi më thot ai shefi arsimit, kena mënu në bicejt Kukësit. Kështë që për mu ishte një të merë, kur një gjoqësit dhe shkej një njërë fshatrat e thellat Kukësit, që nështë zdo të mund të vishe për 6 muaj ma asë në Shkodër, asë në Kukës. Normal. Atërë unë isa për Tiranë dhe i thëmë kryetarit Komitetit Fizikulturës Lam Ekonomit. Ekonomit. I cili ka ba shumë për Tiranën në atë kohështë të nëndorën edhe për sportistat. Thotë, masu shetëso hapet Institutit Fizikulturës edhe... Registrosh aty të fusën aty. Registrosh aty, thotë, s'keme pas probleme. Edhe kështu vazhdova. Kur marova institutin 2 vjeqarë, ndoli e mnimin në Shkodër. Atërë të Shkodës, me zërë më brunën në Shkodër, sigurisht me këto. E nëja, pak më i kam nëjë në Shkodër, pedagog, jepshëve, e jo lëndën e fizikulturës, po punë me dronë, në Shkodër pedagogjike. Në dhëtorë, me 28 dhëtorë të 61-shit, më vjenë
mobilizimi për nushtri, se me istitutin 2 vjeçar, në atë kohë, shkoshe ushtarë. Exact. Edhe shkova ushtarë. Që ndodhe kjo që sa po shpjegum? Kjo, pjesa tjetër. Petrit Dumes. Më nuk mund të më inkuadru. Po të rrish 10 vjet në Tiran, sigurisht që kishe gjithë qa, atje fillova, atje studiova, atje u bëna sportist, atë kështu që dëshira ime ishte të vazhdosh atje. Atje kishe edhe motrën edhe vllajën. Normal. Edhe kështu kërkoshe me naja fërtyjnë. Ardhja përfundimtare në Shkodër për Serenate, kur është? Në 64-shën, vitin 64-shën. Ju keni qenë ke 7 nëndori, në qëfar shkollë dhe tanë? Ma nërë në 64-shën, unë kam nëjë 6 muaj se u lirova në prandë verë. Qarë, qarë. Në 7 orë fillova në shkollën, i shkollën, të sëtë që i smëllë që mali, në 7 nëndori. Qarë. Një shkollë shumë e mirë. Që atë thëmë më në përjetën temet e arsimtarit, aty për të parë njëherë këna hapë me Artenca Tufin, shkollën sportive të basketbolit, në klasë 5, me gjithë se ishim pedagog në... Unë kam Levis, ma i shkollën, dhe përklisit në të klasat sportive. Profesor Renata, sigurisht deshat të bëj një këthim, jo ka shumë të... Shme thënë, jo ka shumë për të nëzjallë emocione, se sa për të thënë që shiko, Profesor Renata, në fakt, vjen në Shkodër, po gati-gati duket sikur është ka talentin në Shkodër, është një shkodran i mrekullueshëm, po aktiviteti i parë i tij, domethënë është Tirana që e ka nxjerr, domethënë e ka rritur në fillimet e tij si një nga sportistët basketbollistët më të mirë që ka pasur këtë vend. Por tash pyetja është e tillë. Sigurisht ju jeni një nga lavditë mëdha të basketbollit. Edhe për këtë domethënë jam shumë i nderuar që ju kam këtu përpara dhe kam edhe emocion. Por, pyetja është e tillë, me gjithë aktivitetin, me kupat, edhe me trajnerin, edhe me peripecit që ke kaluar prapë në Shkodër. Bile unë di që dikur në një moment që ke qenë në kulmin e basketbolit nuk të kanë grumullu. Nuk e di se kur është kjo moment. Spartakiada, Olimpiada, diku jashtë, nuk e di se që ka ndodhë. Pse të kanë pas këto peripeci, që a ke pas? Ka pas problemin biografi, që a të kanë interpretu keqë? Në biografi në familje s'kena pas një haqë, që i cili ka qenë mjek në zonën e Gjinokastës, a ka i dënum. Me një motivacion në mjek i poplit, kështu që... Rrinte dhe dilte kjo, diku shkote diku. Sigurisht që i kena pas në përdosjet shkrume, me gjitha të familja jonë si... Nuk kena vujta shumë për e kësaj. Me gjitha të koqë, saktume në i herë mu më kanë... Po, kujto është në dhe bonin diqka? Nuk morën kampionat Europian në Budapest, me një grumullim që po atëve për me shku ekipi komptarë në Turki, por në përgjësi, pasaj ishin edhe për kraja shumë e male General Petritit. Normal, po, pa tjetër. Ai me ka dashtë shumë, sa kur më takuat e rrugash e ku më mërte me makinë, më qëtë në shpi me hangër buk, me më thirë dhe për dreka, edhe më thote më pëse i dopt. Më këmë për natyrë kam këni hollë, dhe kur kam lujtë kam këni shumë. A im ka da shumë dhe kam pa shumë për krajën e ti. Këtë konsideron fitoren më të madhe në basketbolin e kohës tane, Profesor Renata? Kush është fitoria më e madhe e jotja? Momenti më i lavdishëm? Momenti më i lavdishëm është lunat balkanike, ku jam shpallë lojtari më i mirë. Si mas trenerëve të huj. Normal. Karriera ime sportive është e gjatë, jo shumë e sukseshme ka kënë. Unë kam dalë kampion me Tiranën, kam fitu i Kupë Republikët, kam marë medaljën e artë në festivalin e Nisë në Helsinki. Helsinki. Këna bëjë një turnet paharrushëm, në 63-shën, Kinë, Korejë, Indonezi, për sri jam dalu. Absolutisht, pa. Jam dalu, milion Korejë, kur ishim dy javë, jam mërzitë se mërshin me minqizu teknikin. Më në ardha në Shkodër këna fitu 3 kupa Republikët, këna fitu një kampionat, më në vitin 70, unë detyrova me Elan Sportin.
Ishin arsyna të ndryshme, mërna ekipit e trajneri nuk më përkrahte, mosha, familja, të nëzionat, së bashkut, edhe kalova trajneri tri veç shkodrës. Aty krijova një ekip, bëja gjithë mirë, ma vonë ata lojtarët kalun gjithë të ekipi parë. Ne 61-shin, ne 81-shin fitu me Kupën e Republikës me ekipin e parë, se prej trive kalova të të rritunit. Mëndë na, në 62-shin mu më kanë largu më si trajner, edhe kam shku në shkollën e ulëtërtimit mësus. Kam na një periud shkurt pa ekip, atër jam aktivizu me trejat e Shkodrës. Me trejat e Shkodrës, ke edhe periulla në rrimit në dhetën, që u prishen shumë se femnat ishte fështirë. Ashtë fështirë mi majtë dhe fështirë mi gjepë. Gjepë, pava. Në atë njëshin, si trajnerë e komtarës trejave, kam zanë vendin e trejt në Balkanë. Më ndër kam kalu prep një periud shkurt, mas disa vite që jam shkëputa dhe kam fillu me fmit dhe i kam që derë të trejat. Kam dalë 5 herë kampion. Kështu që në gjatë karierës më shtëlan, më janë lanë mjaftitë. Tri herë jam kam qenë në nketën e sportit popullore, sportistët më të mirë. Në 66-ën më lanë mjeshtër i meritumë. Kam medaljen e urdhën në infrashtritarët, nëri sporti shqiptarë, kënërrije, qytetit Shkodrës e më rralë këshumë. Edhe një aktivitet të bukur me ekipin kombëtar të rejave në Monte Carlo, këna zanë vendin e dytë. Për një karrierë 65 vjeçare. Sigurisht është e plotë, e mbushur me, edhe me suksese, edhe me emocione. Kështu, ti përmendësh këto, po duhen vite. Vite, eksakt. Vite të mjeshtë. Eksakt, eksakt. Jo, sukseset janë të jashtëzakonshme, por të shihun profesor, ashtu siç biseduam, kur bëmë bisedën për ta bënë këtë, po themi këtë emision, këtë intervistë me ju, unë të shëtë pysë që, kush është ajo, se më thënë, ajo ide që ka profesor Renato përmbi basketbolin, e kohës të ti me basketbolin sot. Trajnerin e kohës të ti me trajnerin sot. A mund të bëjmë të bisejt bashkë? Në kohën të me sigurisht që basketbolin ka kërë mjaftë mrapa. Dhe në vitin 58, erdhi në Tiranë ekipi përfaqësu si Gjermanisë lindore. Aty kena pa për të parën herë të blokimet e lojtarit njëni me tjetër. Dhe shkoshim, me gjithë se unë ishe spektator në atë periull, u përplasim njëni me tjetër. Edhe aty fillome, të shifshim zhvillimin i basketbollit. Normal. Na këna kanë mjaftë të izoluar përsa i përket sportit. Edhe për literaturë, edhe për... Kontakt, si më thamë, dalje. Si që në gjithë fushë tjetës. Që që këna pas shumë të fështirë me gjithë i materialës e me pa. Kur shifim ekipit huja, na doshim e marrë dishka për e të mëna. Kështë, mëndëna me grupin që këna u kriju me një grup trish, me të ekipi Tiranë sigurisht. Aty fillim pëse të bëllë i modër. Shkumë në festival të Rinis, morëm e medalje në artë, ishte një ekipit më të pëlqyshme. Atje që i zhvillum aktivitetet atje. Mëndëna shkum janë në Kinë, në 63-shin, na shkum si partizan, po në vërtet ishte ekip kombëtar për fajsuës. Exakt, normalisht. Edhe atje i na servit shumë mirë, i na servit shumë mirë në 63-shin, në naj 5 muaj gjithë parë në Qipni. Edhe gjithmonë servit i 2 herë në ditë, 3 herë në ditë, me gjimnasikën e mjesit. Një periull shumë e mirë, ka qenë ardhja një trajnerit kinesë para lojna balkanike të Tiranës, i cili për 6 muaj na serviti rregullisht. Dhe dha shumë përse për këtë sunis basketbolit modern në Shqipni. Më thëmë që në lojnat balkanike na kena paraqit
Me gjithë se kishin mungesa lojtarët e gjatë, ishin normale, lojtarët e mai gjatë, ishte Vasushaka, Bardangjeli, Kujtim Kasmi, që ishte 5, bëja Shevo dhe unë. Pa që nuk kapte, nuk kapte 2 metrëshin askush? Asnjeni, s'kapshin 2 metrëshin. Ishim të vështirë të lëshim me lojtarët gjatë. Me gjithë atë, këtu filloj basketbolli modern në Shqipni. Filloj basketbolli që mund të markoje mirë, mund të ishte i fuqishëm, mund gati përballesh edhe me trup. Lojtari i gjatë. Normal, patjetër. Ka avantazhin e vet, ka krahin më të gjatë, pa se më nën të gjithë. Normalisht. Pavarësisht se atletikisht nuk keni qenë, unë ju kujtoj i vogël, kam qenë, ju kujtoj shumë mirë kërcëshmërinë, lëvizmërinë tuaj të jashtëzakonshme. Por në krahasim me sot, profe çfarë ndodh edhe me konceptin e stërvitjes, me konceptin e organizimit. Sigurisht e unë kuptoj evolimin e basketbolit, evoluoi edhe koha, por gjithsesi disa baza stërvitje, disa metoda të stërvitjes edhe në përgjithësi të konceptit përmi basketbolin, mbeten disa parime. Sot, çfarë basketbolit kemi, profesor Renato? Sot basketboli është ai që siguron sponsor dhe ka lek, blen lojtar të huaj dhe... Me këtë po më thoni që ne nuk ndërtojmë dot akoma në lojtar të mëdhej të kalibrit tan bje fjala për kalibrit Renato Radojës edhe të tjerë. E vërtet na është që ai ekip që ka parë, siguron parë, blen lojtar të huaj dhe del kampion. Kjo është një periudhë për lojtarët shqiptar. Për lojtarët shqiptar të cilët kur vinë të huajt nuk aktivizohen. Është një anë negative e basketbollit. E para, e dyta, moshat. Sot nuk i vlerësojmë shumë ekipet trive para trive. Dikur kena pas 6 ekipe për femna, për moshën. Ta në dhe të sportit. Normalisht. Jena të diru me punu. Sot ka një komercialiteti edhe punohet vetëm për të ardhënët që mund t'i jepen. Ashtë e vështirë sot. Shkodra ka pas gjithë jetën që më i menë basketbolin ekipet më të mira të Shqipnijës kanë kënë edhe Shkodra. Sot rrezikon me ranë në grup tjetër, lojtarë shkojnë si mas interesat, lojtarët e huaj losin një vjet dhe ikin. Normalisht. Po spate mi përtri me majt 4-5 lojtarë, që ashtu që i kanë ble, po ble mi apë shumë lojtarëve që ka ndollë në Shkodër, dherë në 9 lojtarë në ekip, eliminon lojtarët e vendit. Exact. Eliminon, atëherë, kur ikun ata të huajt, ata vinë e losin një vjet, mbaron interesat e tyne dhe ikun punë të vetë. Ti nuk kultivon të tujt, ti nuk nxjerr të tujt. Po mirë, profe, po kthehem edhe në një diskurs tjetër tash. Sigurisht që unë nuk do t'i bëj, si më thonë, lavde kohës kaluar, para 90-s, ose edhe para 2000-shit. Sidomos para 90-s, si të qoftë kemi pas, mirë, o ekipe xhinxhirë, edhe punën e tillë, po ne kemi pas edhe shkollat, luash basketbol në mënyrë fantastike në përshkollë, bash atletik, luash futboll. Se edhe sot ka ekipe, po ekipet janë private. I kanë kriju privatisht, kanë zani palesër, edhe jo se merën shumë me fëmijët. Ata janë ekipe për të lënë trenerit të ardhënat, dhe jo për të kriju lojtarët një cilësi të mirë. Atëherë, ajo kohë ka shumë të këqijat e veta, por di që kena pas shkollat sportive që nga klasa 3. Normal. Kena pas 7 ekipe, se i cili sport, 7 ekipe janë servit, sigurisht që jo të gjithë kanë bëllë në atë kohë servitje, konditët i kena pas të vështira, pa sala, pa ashtu, po me gjithë atë e kena majtë ashtu. Prej shkollës, prej ato, kanë kalu ekipin si mas shkallët. Sot kja shkalla është prish, ka ekipe private, nuk i kontrolon kërkush, nuk do me ditë kërkush gjo, treneri mund të bëjnë, aji që i drejton, mund të bëjnë, si mas e shirës ti. Ishte edhe një batut, sot që doli, le të mësojnë duke u stërvit vetë. Është një batut kjo, apo është e vërtet komplet? Shiko, unë e kam ne direkt, më kanë thanë këtë punë që pëse lullësh?
më kanë thënë, ishem me ekipën të. Fëmijët jepi topin se losin vetë. Fëmija atë ka dëshirë, me lujtë. Por për cilësinë sportive duhet me ditë në moshat nërëshme që me dhënë treneri. Dhe me shku të rritë këtë cilësi sportive, këtë teknikë, këtë përgatitje fizike, këtë gjitha gjonat shkojnë të rritë. Për se cilën moshë duhet me pas program të veçantë. Nuk më mërmena se në kush një trener nga këta ekipet private shkon në stërvitje me plan. Po i hellin topin atë losin, i fien zemi, loje dhe mara pun. Me shkune për këta mund 65 vetë. Qartë, normalisht. Një salë 50 vetë. Po kjo është arktim, nuk është stërvitje. Po një pjesë e prindve e kanë të si dikush i qonë edhe për shnet. Për shnet, dhe po. Për shnet, edhe normal. Jo gjithë fëmijët që serviten... Do të dalin sportistë mirë. Sportista. Po jo gjithë do të dalin gjithë për shnetve. Por ama, trenerit, të gjithë do të japin atë që duhet. Normalisht. Edhe mënena ta zhvillojnë vetë. Të urri dhe zhvillojnë. Normalisht. Profesor Renato, kush është ajo ofertë që do të bënte ty edhe në këtë moshë jeni? Sigurisht të shisa po galut edhe ditë linjen. Në fund të tetorit e keni, besoj. Po, me 31. Edhe, nuk du me e thonë, për do t'a themi, për ju jeni ditë linje 39. Një mosha ju është ekselente. Po jeni i fort edhe unë shpresoj të jeni gjatë i fort. Po, pyetja është e tillë. Kush është ajo ofertë që ju bënte të kthehesh edhe një herë? Që do të plotësonte ai privat, po them? Shikoj. Që do t'ju afronte që ti të punosh prap, të punoni sërish prap, të stërvitni, të nxirrni. Organizimi sot është zero. Unë do të kisha dëshirë. Dhe jam gjendje të punoj, sigurisht edhe pse jam pensionist. Do të kisha dëshirë. Do të thoni ju pse më krijon vetë ekipin. Mungesa sallave më detyron. Normalisht. S'kam ku bëj servitje. E kanë zonë gjithë ata që paguin, ma tjepë. Oferta në absolutisht, asë herë. Absolutisht, asë... Po qëfar duhet ketë brënda kjo ofertë? Jesh mush me në njenit. Dhe të thotë, o, profesor Renato, unë të shi i kam legët. Të shi, qëfar kushtë të shkërkon ti? Qëfar duhet ti që ti bësh? Unë nuk kam kërku se edhe 10 vjetë të fundit që kam dalë 5 herë kampion. Nuk kam marrë asë i legë nga bashkia, asë nga klubi. Të gjitha i kam gjithë vetë. Me sponsor, me njene të i lypë edhe. Gjithë topat i kam blej vetë. Gjithë materialit i kam gjithë vetë. Dhe asgjo, vetëm ku me punu. Normalisht, pa tjetër. Mëndër, unë kam punu në lindin e vajzave kryesisht. A kështë rëndësishme treneri. Kur të shkosh një familje, ti kërkosh vajzën që e gjikon që mund të esin në basketbol. Ajo familje du të kenë besim të treneri. Pa tjetër, pa diskutim. Du të adrëzojnë vajzën, po du të trajtosh edhe ti si fëmijën tanë. Exakt, normalisht. Në të gjitha drejtimet. Dhe ju s'dini ndryshe, këshu dini. Jam përpjek gjithmonë të jem afër fëmijëve dhe familjeve të fëmijëve. Të krijojmë marrëdhënie të mira me fëmijët edhe me familjen. Është shumë e rëndësishme, sidomos për vajzat. Normalisht. Kush është këshilla që do t'jepni për të ardhmen? Sidomos për basketbollin, edhe për sportin përgjithësi. Kush është një këshillë që jep Renato Radoja? Ministri i merituar, njëri i madh i basketbollit, në kohën e sotme për të ardhmen. Në kohët e fundit më lanë edhe titull dhe ministri i madh. Sigurisht. Edhe... Tash edhe herë kam punu në lindin e vajzave. Ashtë e pështirë me vajzat. Por është knasi kur shef në bulevard vajza ma gjata se unë, të cilat janë të lira, shkojnë e vinë, sigurisht se i cilë familje ka ata problemet e vetë dhe i trajton fëmijët ashtu si donë vetë. Në Shkodra ka shumë mundësi të krijojnë ekipe shumë të mira. Se ka vajzat gjata, sigurisht. Hala me të vajza, s'ka leset me i pa. Normalisht. E këta do t'i shihim. Edhe që gati, këshu themi dhe ne me bashkëshorte, me profesoreshin. Ajo i shikon për atletikën, jo për basketbolin. Edhe thot, si kjo vajzë me gjithë këtë, si me thonë, me gjithë këtë të dhanë, trupore, që
Gati-gati... Ashtë gjyna. Ashtë gjyna, normal. Që nuk merret me sport. Që nuk merret me sport. So, sigurisht që ja të gjithë banë sportista, po... Organizimi i sportit sot ashtë... Pse nuk është joshë së ka shumë sot, profesor? Për qa? Rrinë me smartphone? Qëfar bëjnë? Vajzat, do t'ishte shumë mirë që të merreshim me sport. Përsa nuk kanë joshë në këtë drejtim? Qarë, është organizimi i keqë? Nosa nuk ju pëlqen më kjo organizim, apo çfarë? Bes problemi, veçanërisht i vajzave, them unë që duhet të marrë në moshë të vogël. Normal. Ti krijosh dashurinë për sport. Eksakt, normal, keni drejt shumë. Ti marrë si fëmijët, si fëmijët, si mesat tuja. Eksakt, normal. Aty në ti shtosh pasionin për sport. Qartë. Që të vinë me knasi në servitje. Normal. Ashtu mund të esin sportit. Po jo me pas servitje, me paguat e paret, honorarët e mujt edhe me shkun për në vetë. Mi ndjek edhe në shkollë. Jo rral kam shkune për shkolla. Jo për t'i kalu, për t'i mikë. Po për t'u kujdes? Ba, po për t'pa shqecin. Normalisht. Tjetë. Bëse t'bull i kalë i sanë, do në dhe zhvillim me nërë të mirë. Pra tjetër. Nuk është një sport që luhet mekanikisht. Exakt. Edhe shu, është sportar të keqë. Shkodra, mashkuj rrezikon me ra, në qose s'marri masa, mas fas par, masa të repta, me një sponsor të fuqishëm, me marrë litar, për fundimisht në jena të ramë, kur Fierit ka mundë, kur Tirana, kur gjithë ekipet kanë mundë, a nuk kena asë një fitore. Vajzat janë, do më thonë, në këtë gjendje që janë, kanë dy lojtare të vjetra i thëmë unë, i kam pasë edhe unë në ekip, edhe një grupë të reja është. Në që se s'punoj me gjithë vajzat të reja, mosha dhe vitet kalojnë, dhe femnet për arsye shkollet, për arsye në tjera familjare, edhe mund të lërgohen. Që si duhet me i parashiku, të anë të punë. Se kur vjen kur tik një vajzë, duhet zëvendësu me një tjetër. Që se s'kemi zëvendësu atë edhe të mesin në vend i bosh. Dhe që që i cilësia, nga Shkodra dhe në Tiranë, për studime, ka një gvajta, lose me ekipe tjera, i shala kanë më rikëthy në Shkodrë. Por edhe këtë rikëthimin duhet me i kriju në vetë. Edhe të shumë. Normalisht po të me i kriju që me... Munise janë Shkodrane, munise po këthejnë vendin e tyne. Jo më nëjnë për interesat. Së të është interesi financiarë që... Normal. Kjo është një pytje, fakt, një bjetë tjetë nga fundi, profesor Renatoja, po është një pytje gjysëm provokative. Pse kënë e në Shkodër, profesor Renatoja, pse nuk e shku bje fjallë në Tiranë? Urdo? Pse s'ke ikur, pse kënë e në Shkodër? Se nuk ke shku bje fjalla në Tiranë, ose kishke ikë fare. Që s'të ka ndodhë kjo gjamë e ty? Sigurisht që i mosha, në fillim unë pata problemet familjare dhe nuk u largoha nga Shqipnia. Por pata rast në Itali, me të shok, miq, që ishim njofë në festivalin Rinis, ta më në miq të mirë italian, të cilë dhe ata më marrëshën e basketbol. I tha se ta, për marrë trajner një dali, edhe pse i kualifikum, tha duhet të kalosh disa kurse, disa gjana, nuk banë trajnerat që në Shkodrë, kryo i grupe dhe hajde u banë trajner. Edhe nuk u largova. Manda e na për me ikë në Tiranë, sigurisht që u kryun rrëthanat e tila, po shkoj në Tiranë, ku po shkoj? Do të me gjithë shpinë, punën. Me gjithë se ne me reformë në qitë në pension, më kam dalë në pension 95-ën. U kryun një ata rrëthonat që e kishet pa mujtën me shku në Tiranë. Se po të shkosh në Tiranë, nërsa, mund të kryoshe një mundësi edhe për të rritu në ekip, po edhe për të punu me fmitë. Sigurisht. Mund të bëjë një karierë, po themi ma të sigurë për atjetër. Kurse në Shkodër nuk kam asë një lërë ofertë, asë më ka thamë ku zhjo, asë që mund të thëmë më te, për në kur bëjtë 75 vjetori i federatës dhe nuk kam asë ftesë. Mi e shtëri mëllë, 65 vjetë basketbolë dhe sport, për i thona. Asë ftesë nuk të qojtë.
është për të ardhë keq. Jo për mua, se unë e mbarova karrierën time, jam në fund të karrierës, ose e lash karrierën. Po është një shembull i keq edhe për të që i vinë mas nesh. Normalisht. Kur, edhe mund të thonë tjetër, kur ty së përfil federata, po mu që kam e mështë. Normalisht. Që s'kam nivelin të ndë, s'kam... Apo jo? Arritjet. Arritjet. Vlerët. Exakt, normalisht. Për mua knasi që ata vajzat që kam punu, kanë hecë. Një pjesë e mirë losirë edhe në Tiranë. Një pjesë e mirë, ose kjo baza ekipit, ose tanë lojtarët janë që i kam servitun. Së bashku me Gjyli Shestanin. Do të kishe dëshirë të vazhdoshe. Po me qenë si klubi i ka zgjidhur problemet e veta, edhe një vërejtje kam për bashkin, për sportin, të shqian, ba shëqata, as, ba të fjallë. Sportin duhet të drejtojnë bashkia. Duhet dhe njërës serios, njërës të aftë, që të drejtojnë sportin, ashtu si që duhet. Në presidentet, në bashkëpunim me presidentet edhe sa të japin parët e ta. Bashkirët të lësën një rrel kryesor. Njerëzit që janë të papërshtatshëm për të drejtu sportin, unë mëndoj vetëm... E suni s'ka për të pas. Dhe s'po thëm të keshë, po e suni s'ka për të pas. Në këtë mënyrë që i vazhdojmë. Profesor, për ta mbyllur me entuziazëm, ju sigurisht që jeni i fortë, dhe sigurisht që keni ditën tuaj. Unë, pa dyshim që ju uroj të gjitha të mirat, të falenderoj edhe një herë, por, e di çfarë do t'ju uroja? Do t'ju uroja që Renato Radoja, kur ta shof në rrugë, t'jetë ai fluturues i jashtëzakonshëm i basketbollit. Sigurisht e them në thojza, sepse bosha ju nuk ja lejon për këtë punë, por, duke pas parasysh shnetin, mendin tuaj të shnosh, dëshirat e mëdha, uroj që, nuk e di, të ndryshoj koha në mënyrë të menjëhershme, as di, nga i bën si bën si habi ka herë njeriu, dhe Renatos ti kthehet në një farë mënyrë ajo që ka dëshirë. Të punoj, të japi për basketbollin. Unë këtë e shoh shumë të kollajt, e kupton shumë, po edhe shumë të bukur. Nuk e di, ndoshta ju nuk e keni këtë lloj besimi, po unë nuk e di, e kam një lloj besimi të tillë, unë kshu e du. Sigurisht, po them edhe një herë, unë dëshirën e kam shumë të madhe me vazhdu punën. Sigurisht edhe mosha mund të kenë pengesat e saja, edhe shëndetje, edhe mosha, e këta dy vjetë e fundit u prishen shumë gjana prej pandemisë dhe prej zhvillë. Me gjithate, musë mund kur dëshira për të marrë me sport. Ashtu si që kam fillu, ashtu si që kam punu 2, 3 orë, 4 orë, 5 orë në ditë, gjatë gjithë jetës. Pjesë trajner me fëmijët e gjaja ma e bukur. Normalisht, pa tjetë. Ma e bukur ashtë me fëmijët se me të rritunit. E shikën vetë atë që punon, e shikën vetë që i dhe fëmijës, e shikën e sënin e ti knaqesh. Nështë ta, kur i thonë, po pata shnetin e mirë dhe po pata oferta, nuk ka puna me ba ofertë mua, se s'kam nëj problem oferta, shumë, po kërkune që ti jem, unë jam i gatshëm gjithmonë. Kështë janë është as këshiltar, as në pytë kush, as shkur gjithë. Trenerat me dojnë që vetëm ata dinë. Normalisht. Eksperienca... Një fjallë, po... Eksperienca i juj, si me thonë, gati shkon dëmë. Vetëm ata dinë, vetëm ata punojnë, me që atë thëmë beshë. Me vjenë keshë. Exact, normalisht. Vjenë keshë. Ne duhet t'jenë afër ekipeve, por duhet t'jenë edhe trajnerat dëshamirës me ne. Normal. T'ju kënë sistem referimi, pa tjetër, pa diskë. Jo të thonë vetëm që kemi Renato Radojnë, po jo, a i duhet marrë... Nuk mund nërëj kur gjanë është një ndeshë, po një mëndim dhe t'a japë. Exact. Për ndeshën tjetër, o për lojën, a për asho se... Ashtë i sanë treneri, kur punon e punon e punon, ka filozofin e vetë e jepë. Ska që a jepë më të jepër. Një fjallë e një kolegut,
I të asha mirë. Si. E nëzirë nga situata. Pa, me dhenë, po, mund të bëhat edhe kështu, pa, është ma mirë mu bëhat kështu, është ma mirë mu bëhat kështu. Normal. E vjen keshë ato nërë absolute. Kanë... Profesor, të falenderoj, shumë për intervjistën. Edhe ju, falenderoj, ndoshta intervjista e shkurt, po... Ne mendojmë që kemi dhënë edhe atë që duhet për me dhënë, edhe atë mesazh që duhet. Drejtën, thëmë drejtën, me vjen keq që jam shkuat për sportet. Me vjen shumë keq. Kështu që e ka kja puna. Falenderoj, profesor. Shumë falenderoj. Falenderoj. Hotel Golden Palace ka hapur dyert që nga muaji qershor, i pozicionuar në qendër të qytetit të Shkodrës me arkitekturën më të veçantë e magjepse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më i arritur në të gjitha drejtimet. Me kapacitet për 66 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhomë me vaska e tjerë. Me dy sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkimet të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatimet shqiptare dhe italiane, me një bar dhe pasticëri me shije unike, e shumë shërbimet e tjera e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf e një shërbim sa profesional po aq miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë shtuar. Hotel Golden Palace, ju mirëpret. Miq Spektrum, sigurisht që një nga dokumentacionet e mëdha ose të rëndësishëm që ka arkivi i Muzeut të Shkodrës është edhe ai i arsimit. Në të vërtet, ishte një nga ato beteja, sigurisht e them në thojza për fjalën betej, por realisht ishte një beteja zakonshme për arsimimin. Edhe vitet e para monarkisë, por edhe vitet e monarkisë kishin në synim tyre, në fokus tyre, arsimin kombëtar. Realisht, ato 20 vite nga 1920-a deri 1939, një nga arsyet e ekzistencës, po me plot kuptim, me plot rëndësi të madhe, ishte pikërisht arsimi. Edhe pikërisht ky dokumentacion bën edhe dallimin nga dokumentacionet e tjera. Unë do t'i paraqes tre prej dëshmive dokumenta autentik, dy prej tyre dalin për herë të parë. Një e kam nxjerrë edhe në një rast tjetër për para shumë vitesh. Që tregonin përpjekjet edhe kanën e shikimit që kishin për arsimin. Ishin moment që kishin vështirësi përse i përket financave. Dhe në një prej dokumentacioneve, posaçërisht për Shkodrë, është një, po themi vendim, i këshillit arsimor, këshu e qunin, kishte këshill arsimor në atë kohë Shkodra, po e zmadhoj. Vendimi numër 10, i datës 11.10.1935, ku thuhet që këshilli arsimor, arsimuar, umlodhë, me datën 11.10.1935, tu e marë në konsideracion propozimin e kryesisë komisionit, kishte komisioni sigurisht një kryesi të shkollimit, edhe i parashtron ministrisë edhe njëkohësisht edhe prefekturës, nëpërmjet prefekturës i parashtrohet edhe ministrisë. Me shkresën kaq, datë 25.9.35, që ky komision vendosi krijimin e lekut të nxënësit. E bëshën me një arsyetim të qartë,
për boshllëkun e Arkës, së arsimit, dhe sigurisht do kërkonin ndihmë në mjedisin publik për edhe financat e shkollës. Por si e organizonin këtë punë? Kjo ndihmë ka për të pasë qëllim përmirësimin e plotësimin e nevojave shkollore. Prandaj gjithë secili nxënës, nxënëse që është mirë duhet marrin pjesë tu e dhanë dhe një lek në muaj. Një lek nuk ishte shumë, por një lek nuk ishte edhe pak. Realisht leku ishte shumë i fortë. Kjo është ndihmë, fillon në muajin tetor të 35-s, 1935, deri në fund qershorit 1936. Të hollat e venuan me lidhen me drejtuesit e drejtuesit e shkollave, të cilët do të lëshojnë në një diftesë secilit nxënës ose nxënëse për dhënien e lekut të çdo muaji. Domethënë, duhet të kishte një rregull. Duhet të lëshohesh një diftesë, duhet të krijuar një radhor dhe një rend financiar i këtij kontributi ekonomik. Sepse është vullnetar, po edhe nuk është vullnetar, se do ta shohim që nuk është kaq vullnetar, është një vendim që merret. Shuma e mbledhur do të depozitohet pranë komisionit shkolluar në arkën e bashkisë. Pra jo në përshkolla, por në arkën e bashkisë. Kjo është iniciativë e bashkisë Shkodrës, e pushtetit vendor të asaj kohe. Shpenzimet që do të nevojiten për orëndi shkollore të tjera do të bëhen me vendim të komisionit shkolluar dhe me pëlqimin e këshillit arsimor. Pra kemi komisionin e shkollë që propozon shkollës dhe pëlqimin e këshillit arsimor, sepse kishte një këshill të arsimit. Për mëmrit të qëllimi u vendos që gjithë secili drejtor të përcjellë një listë e cila të përmbajë emrin e miemrin e nxënësve dhe të prindërve që është për ndihmën. E pas edhe një ndonjë që nuk përgjigjet, dhe nëse ekziston një që nuk përgjigjet, do t'i raportohet komisionit në fjalë për vendim. Ky vendim shkon kësaj kryesie të bashkisë, inspektoriatet e të gjithë shkollave, Shkodër 11/10/1935. Edhe në fund kërhet pastaj, që shikoni qartë, zoti Sheldzi, Sheldia që është sekretari, pjestar është drejtori shkollës Anton Deda, gjimnazit Shkodrës, pjestar inspektori arsimit Kol Keci, Dora Vet, zoti Toto që është prefekti, edhe antar është një që unë nuk e njof, si e me se kam kalu, me gjitha Shkodër 16/10/1935, edhe kjo është një nga dokumentat që i shkon gjimnazit, shkollës 28 nanori në vend, për njoftim e veprim, për kryetari, drejtori shkollës 28 nanori, edhe firmat e vullat. Ky është një dokument i cili në vërteton ka pasur edhe tentativa, këtu merrshin 10.000 lekësha gjëra të tilla, por nuk bëheshin me këtë lloj rregulli. Dhe nuk shkonin në raport me bashkinë dhe me këshillin arsimor. Nuk shkonin me komisionin e arsimit. Pra, realisht po kërkonin ndihmë, kërkonin atë një lekshin, që po themi është 10.000 lekshi ose 1.000 lekshi i vjetër, 1.000 lekshi i ri. Dhe ndryshimi është sepse këtu futesh në institucion. Kjo pare, futesh në institucion dhe merreshin vendime me firma dhe me vula, me regjistra të posaçëm për të konsumuar ky lloj leku për nevojat e shkollës. Këto ishin përpjekjet e vitit 1935 për të pasë drejtoria arsimore, këshilli arsimor, komisioni i arsimit dhe fondin plus, përveç asaj që jepte qeveria, fondin plus i cili do ta bënte të pavarur shkollën në një farë mënyrë nga ana financiare. Këtu kemi një qarkore. Sigurisht mbretërisë shqiptare dhe është inspektorati i arsimit të Shkodër që e merr, por është dërguar me datën 19/11/1934 me numër 5595, qarkore të gjithë shkollave të mbretërisë. Dhe është me firmën origjinale të ministrit të asaj kohe ose reformatorit të madh të arsimit kombëtar Mira Shivanajt. Vula dhe firma e tij, siç po shikoni, është origjinale.
të gjithë shkollave të mbretërisë. Kemi konstatuar se personeli arsimor deri më sot është rrëfyer pothuajse krejtësisht indiferent, i pa interesuar përse i përket kërkime dhe mbledhje të sendeve arkeologjike, historike, artistike, etnografike, ndosë duhet ishte flamurtari e shtytësi i kërkimeve të tilla. Kjo është shumë e drejtë. Nuk ishin formuar akoma institucionet përkatëse të arkeologjisë, të monumenteve, të trashëgimisë. Ishin fazat fillestare. Kishte tentativa, por Mira Shivanej ka idenë, siç ka pas më përpara edhe një paraardhës e tij viteve 1926-27, që duhet ta bëjnë shkollat, duhet tregohen kujdesëm. Porositeni pra, e mbledhën jo vetëm çdo send që ju duket e vlefshme dhe e denjë për të ekspozuar në sallet e Muzeut Kombëtar, ose që mund të shërbej për ndërçimin e kohëve të lashta të popullit e ta dhëton, por dhe me na raportuar gjatë e gjanë mi gërmallat eventuale, vorrat dhjetra ose çdo send tjetër që mund të tërheq vëmendjen, vërejtjen dhe vëmendjen në rajonin ku veproni. Pra, është një thirrje qarkore që i drejtohet gjithë shkollave të mbretërisë për të pas kujdes për trashëgiminë, për monumentet, për arkeologjinë, për çdo lloj sendi e quajnë që ka lidhje me pikërisht këtë trashëgimi, etnografi, arkeologji e tjera si këto. I përhapet gjithë shkollave dhe sigurisht i drejtohet edhe inspektoratit të arsimit të Shkodër nga ministri Mirash Ivanaj. Këtu kemi tash një diçka tjetër interesante. Edhe këtë e paraqes për dallu një lloj sinqeriteti brenda komunikimit zyrtar në rastin e arsimit përgjithësi. Jemi në kohë të mbretërisë, është viti 1935, shifet koka, mbretëria shqiptare, Ministria e Arsimit, seksioni i arsimit filluar dhe normal. 416 e ka që llogarisë këtu. Këtu ngjitëm, po ju dërgojmë një fakturë, prej franga ari 20, shpenzim i bam për një tabelë të inspektorisë arsimit Shkodës me porosi që të lëshoni kreditin për katës në favor të Zotit Simon Rota, zëvëndës ministri dhe Mitër Berati. Dhe këtë skazi është normal e kretë. Profesor Simon Rota sigurisht ka bërë një tabelë që është porosit nga drejtoria arsimore, nuk e ka bërë vetë. Dhe, mi po ajo, ka një hargjim, ka një faturë, sigurisht e ka bërë me maradhanet e tia, punën e ti, ka një shpenzim, shpenzim materiali, shpenzim vlere pune. Dhe ministria, zëvëndës ministri, dhe Mitër Berati, i thot, urdhroni, ja ku i keni, merë këto 20 franga, ti kalohen zotërisht në fjalë. Por poshtë, ka i diçka tjetër. Inspektorisë arsimit Shkodër, për njoftim dhe në lidhje me shkresën numër 320 i parë datë kaq 10/10/1935, porositeni, që herë tjera të kërkoni pëlqimin e kësaj ministrie për çdo shpenzim. Kjo tash është edhe zëvendës ministri, firma vula dhe numri i protokollit. Pra për njoftim, në lidhje me shkresën kaq, që vërteton të këtë pagesë, edhe marrë iniciativës për të bënë bëhë këtë tabelë, porositeni që herë të tjera të kërkoni pëlqimin e kësaj ministrie për çdo shpenzim. Pra, sigurisht që në atë kohë nuk ishin vendosur rregulla kaq të rrepta, por çfarë kishte? Për të përmbajtur, sigurisht ata kanë vlerësuar të drejtë faktin e kësaj tabele dhe kësaj pune që ka bërë profesor Simon Rota, dhe unë zgjodha sepse është një emër i madh këtu. Por problemi është se herë tjera thotë nuk mund të bëni veprime të tilla pa marrë pëlqimin ton. Pra nëse do ta bëni tabelën, nëse do bëni një punë tjetër që ka një shpenzim ekstra, na kërkoni ne, na bëni një shkresë, t'ju aprovojmë dhe pastaj e bëni. Përndryshe nuk do ta bëni, sigurisht. Dhe kjo tregon një farë mase drejtimin e shtetit për të përmbajtur, për të arsyetuar edhe shpenzimet që bëheshin edhe në drejtorinë arsimore ose për punë të ndryshme, pikërisht nga drejtoria arsimore. Ishin tre dokumenta që dalin, sigurisht për herë të parë, dhe që unë nxjerr herë mas here për të treguar që kush janë përpjeket e asaj kohe për të bërë arsimin kombëtar, dhe në mënyrë administrative,
edhe në mënyrë burokratike, po themi. Dhe ajo që më bjen është me të vërtet dëshira për ta bërë edhe njëkohësisht dëshira për ta vendosur në shina të qarta, ligjore edhe njëkohësisht duke njohur edhe po themi edhe bon sensin, edhe dëshirën e mirë për ta bërë. Më vonë ato perfeksionohen akoma më tepër dhe sigurisht është një kohë e lavdishme për sa i përket pikërisht arsimit kombëtar. Miqtë Spektrum, desha që me anë të fotografisë sonte t'ju prezentoj disa ide të pjesës arkeologjike dhe idesë në përgjithësi për arkeologji. Dakor, po, në përmjet fotografisë ne kuptojmë, nuk mund t'jemi të gjithë në sajtet me mijëra kilometra largë ose në dhjetra vite më përpara, ku sigurisht njeriu nuk mund gjendet as në natyrë, as në kohë, as në vend. Sigurisht është fotografia ajo që e bën këtë mrekulli të jashtëzakonshme të pajisjes me djenin përmbi site fantastike arkeologjike. Sigurisht që këtu jam ke me fotografie gjithmonë në ishullin e Pashkëve, një nga fantazitë më të mëdha. Mijëra kilometra larg Kilit, por sigurisht në mes të një oqeani fantastik, jashtë njerëzimit, por sigurisht në një zhvillim fantastik të jashtëzakonshëm për nga vlerat arkeologjike, për nga vlerat monumentale që ka. Dhe një nga fotografit, po ashtu aq fantastike është kjo këtu. Që duhet të rëgoj me të? Kjo është minjera nga kundzirën pikri statuja dhe mlaja të ishullit Pashkve. Është një prej atyre që i quen nga vëndësit aty Moaj në ishullin e Pashkve dhe ka qenë 21 metra. Ose është 21 metra se s'kam nuk ka përfunduar, është aty. Vjen rreth 180 deri në 200 tonë dhe kuptohet se në këtë minier janë gdhendur, pikrisht nga këtu janë zjerë, në këtë loj pozicioni. Mirë po, sigurisht që kjo është një nga më të mëdhat, por aty janë të gjithat pothuajt mëdha, filloj nga 6 metra, 7 metra, e sigurisht vinë 15 tonë, 13 tonë, 14 tonë, shkojnë pastaj edhe dhe 21 metra, dhe 25 metra. Dhe janë të ngullura, po thuj një tretën në dhe. Mirë po, nga vendi ku nxiren, nga kjo minierë fantastike, minierë mund të quajmë, sepse ato shkëputen nga një masiv guror, dhe deri aty ku i kanë vendosur janë 3 km, shpeshherë janë dhe 4 km, dhe terreni shqipierët, të shtypytja gjithmonë është, por çfar njerëz që kanë qenë këta që të tilla statuja që mund të shkojnë 10 metra, 15 metra, 12 metra, shumica e tyre këtë lartësi kanë. Dhe që vijnë 60 ton, 70 ton, i kanë çuar deri në maj. Me çfarë i kanë tërhequr? Shumë janë supozimet e mendimet që ju tërheqin kështu, ju tërheqin ashtu, nëse unë nuk do të hyj kësaj punë. Unë hyj një veprimi. 4 kilometra për të çuar deri atje kur e kanë provuar, e kanë parë që është jashtëzakonisht vështirë. Me mjetet e sotme, me dy helikopterë gjigant që çojnë nga 30 ton masë edhe i shkëpusin, dhe ato duhen dy helikopterë, jo një, nuk i lëviz dot. Një mund të lëvizë një statuë 10 tonë që maksimumi sa vjen një top ushtarak amerikan. Po jo më tepër se sa kaq. Atë si ja kanë bërë këta njerëz që i kanë shkëputur? Çfarë njerëz që kanë qenë këto? Pastaj, gojëdhënat, pjesët historike dhe pjesët e dyshimit janë që aty kanë ekzistuar gjigantët, ka qenë kohë tjetër, ka qenë një shkëputje tjetër njerëzore me disë njerëzimit sotëm që e kuptojmë ne edhe njerëzimi tjetër. Nese, janë pjesët tjera që edhe kanë lidhje me historinë edhe nuk kanë lidhje me historinë, janë më tepër supozime, por problemi është se gjithmonë mbetet pyetja.
janë vendosur qindra si këto. Një distancë prej 4 kilometrash. Distanca më e vogël është 2 kilometra dhe distanca më e madhe është 4 kilometra e gjysë, gati 5 kilometra në rrëpirë. Çfarë njerëz kanë qenë këto që kanë bërë një zhvendosje të tillë? Dhe pyetjet të tilla nuk janë vetëm për këtë. Në ishullin e Pashkëve dhe për këto lloj statujash. Por edhe për shumë gjëra të tjera që patjetër do t'i bisedojmë edhe në vazhdim. Këtu tash kam një mrekulli tjetër, por kjo është evropiane. Dhe këtu shtrohet një pyetje tjetër. Këtu është një bust prej flete ari, komplet, ar, masiç. Po flet, bust, e krijuar në formë të busti. Perandorit Marcus Aurelius, një nga perandorët më të famshëm, më të jashtëzakonshëm, jo për nga pushteti, por e nga në përgjësi veprimtarit e ti të jashtë zakonçme. Është flet e punuar me qakic, ar, komplet, edhe vjen 1590 gram. Është gjetur në vitin 1939 në Zvicër, në të ashtuqytër një saktuarin e Chico Njo, si me thënë, Aventium. Dhe datorën si pas tyre në 170-180 pas Krishtit, në Zvicër. Të shtje unë shtojë, pyës vetën, po në përgjësi hidhët dhe pytja. A du të bënde të ne vaki kjo që të gjesh një kilogram e gjysë, një mrekulli të tillë, dhe të adorzosh në muze. Sot e shtrojë si pytje, është shumë e fështirë që gjithë dhe këto ekspedita arkeologjike të jenë kaq transparente për ato çfarë gjejnë. Nuk janë kaq transparente. Shpeshherë ne nuk i marrim vesh se çka ka ndodhur me to, çfarë kanë gjetur. Sigurisht që kanë gjetur dhe i dorëzojnë, por unë bëj pyetjen. Kjo ju bën vaki të gjejë një ar të tillë, një fletë të tillë që vjen 1600 gram me një vlerë tillë kolosale, çfarë prezanton? Po dhe të vetë vlerës e arit. Po kësaj vlerë e arit i shtohet punimi dhe vedresia. Dhe më në këtu kemi të bëjmë me një sasi, në qëfë se të tjetë në tregun e zi, impresionante e eurosh, të cilat e vlerësojnë. Pytja është, do të bënd e vaki këne kjo? Apo nuk do të bënd e vaki? Është pytja interesante. Do thoni ju është pak sa retorike. Në më nuk është retorike fare. Është realiste. Në fotografitë e tjera, sigurisht të i bërë fotografia, këtë zotrin këtu, ja po e hapë, ky është personi që e ka gjetur në një prej aty në kanaleve që e kanë rrethuar, kanalizimeve që e kanë rrethuar atë santuari. Dhe sigurisht e ka menduar për qytetërimin, ka menduar për botën dhe e ka dorëzuar. Okej. Okay. Këtu kemi të bëjmë një nga mrekullit e pushtetit roman në Siri. Siria, Turqia, Jordania janë pjesë e një qytetrimi roman fantastik. Kur them fantastik, fantastik. Mbushur plot të treja, Turqia, Jordania, Siria. Me amfiteatro, me kanalizime, me qytete, në mënyrë të jashtë zakonçme, në mënyrë të jashtë zakonçme, rrugë, viadukte, ujësielsa, në mënyrë të jashtë zakonçme, Roma aty të regon bile, jo në Evropë, se sa aty, pushtetin e jashtë zakonçme, pushtetin e jashtë zakonçme, shpërndare e jashtë zakonçme, pushtetit saj, pikërisht në këto zona, pikërisht në këto zona. Këtu kemi një mozaikë, roman i cili ka një diçka interesante. Është ndërtuar 1600 vjet më parë, është 457-58 metra katror, 1500 kam aq i bie. Është një dekorim me të gjithë skenat e Iliadës. 450 metra katror. Janë dhjetra
Dhjetra, kjo është gjithë sipërfaqja e kësaj dysheme, fil, të pasurish, sigurisht, një diçka që nuk bën vaki sot. Sot. Ka të pasur që nuk e disë me qaj e dekorojnë. Ky burri, i para 1600 vjetëve, 16 shekuj ma përpara, është në Rastan të Siris, është kulmi i Romës, është përndar pikrisht në atë territor, e ka dekoruar me të gjithë skenat e luftës Trojës. Do më thanë, e ka marë Iliadën e Homerit, sigurisht Roma është në ndikimin, dhe atëre jemi afër në ndikimin e jashtë zakonshëm Helen, të gjithë mësuesit po thuj ishin grek, e kanë helenizuar jo vetëm thjesht në mënyrë kulturore, jo thjesht Greqamania, që është Sicilia, që Italia jugut, por Romën vetë, ata i kishin mësuesit dhe profesorët e tyre ishin të gjithë grek. Mësonin edhe greqishtin e vjetër, po merrin edhe kulturën e tyre, dhe njëkohësisht pushtetin e Romës. Edhe edukim, gati-gati, fenomenal, kulturor, helenistik, po pastaj një pushteti jashtëzakonshëm edhe financiar, ekonomik, ushtarak, që është Roma e pakrahasueshme, me asnjë lloj qytetërimi tjetër në botë, përfshirë këtë të sotmin. Përfshirë këtë të sotmin. Dhe pse e them përfshirë këtë të sotmin? Se të gjithë perandorit, në fakt, janë shtete. Roma ishte qytet. Fantastike. Është fantastike. E nese, kjo vil e jashtëzakonshme, të pasurisht, jashtëzakonshëm, sigurisht jashtëzakonshëm, ka 460 metra katror të gjithë skenat, ose shumicën e skenave të luftës së Trojës, heroizmin e jashtëzakonshëm të luftës së Trojës. Edhe është një nga, po themi, gjërat e vizitueshme në pikërisht këtë zonë të Sirisë, e cila për nga qytetërimi roman është shumë e pasur, jashtë zakonisht e pasur. Është pikërisht në Rastan, aty është gjetur një qytet. Edhe shikohet në mënyrë të menjëhershme, të bie në sy menjëhersh, hapësia jashtë zakonshme e një qytetërimi i cili jo vetëm që ekspandohet, e shpërndahet në një territor sa më të gjerë, po edhe kulturalisht në mënyrë fantastike, siç ka qenë edhe qytetërimi i Romës.